për kuriozitet edhe pse nuk prita se ku më befasu për të mirë, kërkoa në altë poshtë se mos ky propozim për buxhet përmban diçka për zhvillimin e teknologjisë informative, duke qenë se po jetojmë vitin 2015. Edhe nuk u befasova as për të mirë se nuk gjeta kurgjo specifike për këtë fush, e as për të keshë su befasova sepse nuk prita që i kujtohet në njonit për këti koalicioni për diçka ka që rëndësishme si teknologjia, qysh su kujtu tas njerë për gjana tjera me rëndësi për mirëqenjen e qytetarit edhe për zhvillimin ekonomik këti vani. Teknologjia informative të nderum kolegë, në kohën e sodit nuk është luks, po është domosdoshmëri. Kjo fush jo vetëm se krijon mundësi punësimi edhe ngritje të cilësisë së jetës së qytetarit, por mundet më bo edhe një prej fusha e kyqe në zhvillimin ekonomik. Shembull në botë janë plot vende tjera në zhvillim, ku fuqia punëtore është e lirë, mosha mesatare është shumë e re edhe kapacitetet për zhvillim janë të mëdha. Modelet ekzistojnë, po si gjithmonë vullneti politik vazhdon me mungu. Në rastin e Kosovës, në krejt dokumentin e buxhetit, fjalia teknologji ishte në çdo rast e paraprime me fjalën pajisje. Edhe ato jo më shumë se veç 25 herë në gjitha 408 faqet e këti dokumenti, nga se në krejt buxhetin, krejt që ka ishtë para po, ishte blerja e pajisjeve për teknologji informative, që në rastin tuj nënkupton, ma shumë mausa, iPad-a, tonera, për minxer punë zyrtarëve për fotokopje. Nuk pash në asnjë vend që ky buxhet ishte përkushtu për zhvillimin e teknologjisë informative, e s'po flas për inovacionin që për juve është termi panjohun, e cilat janë domosdoshmëri për integrim në pjesën e civilizume të botës në të cilën po ngjecim në aq shumë fusha. As si vjet s'po ndryshon asgjë. Qeveria vazhdon duke nënçmu e nëmblesu dijen, derisa qytetari me iniciative tanake e në përmes biznise private vazhdon me shty kufit e teknologjis pa përkrahje institucionale. Po qka për tjetër njeriu për një koalicioni parahistorikësh, si LDK-ja për nga mosha, ashtu edhe PDK-ja për nga inteligenca. Për këtë arsye edhe gjitha arsye tjera, cekuna nga kolegët e mi televizës vetëvendosje, unë do të votoj këtë propozim kundër. Ju faleminderit.